Ajo që sot na duket fantashkencë, nesër do të jetë një realitet në pëllëmbën e dorës. Nga ekranet që palosen si letra, te telefonat që mund të projektojnë holograme, deri tek inteligjenca artificiale, që parashikon çdo nevojë tonën, e ardhmja është jo vetëm afër, por po troket në derën tonë me ritme maramendse. Ekrane të hollë, të zgjuar, të fuqishëm dhe të afërt me imagjinatën tonë, kur më shumë se më parë. Në këtë udhtim drejt së ardhmes, do të shohim se si celularët do të bëhen jo thjesht mjet e komunikimi, por bashkëudhëtarët tanë të zgjuar në çdo hap të jetës sonë. Tani do të shohim disa nga rrisitë spektakolare që po vijnë. Ekrane të palosshme dhe elastike. Imagjinoni një telefon që e hapni si një libër ose e zgjasni si një shërit filmi. Kjo nuk është fantazi. Telefonat me ekrane të palosshme tashmë janë realitet, por teknologjia së ardhmes do t'i çojë këto më tej, më të hollë, më fleksibël dhe më shumë rezistent ndaj dëmtimeve. Ekranet elastike do të shtrihen apo rrotullohen sipas dëshirës, duke u kthyer nga një telefon në një tablet brenda pak sekondash. Prakticiteti dhe stili bashkohen në një përvojë kritikisht të re vizuale dhe funksionale. Për më tepër, këto ekrane do të kenë cilësi të lartë vizuale me ngjyra më të gjalla dhe me kontrast të thellë, duke ofruar një përvojë kinematografike në pëllëmbën e dorës. E ardhmja premton pajisje që përshtaten me mënyrën si jetojmë dhe jo anasjelltas. Telefona me inteligjencë artificiale të integruar. Po hym në një epokë ku telefoni nuk do të jetë thjesht një mjet komunikimi, por një partner i zgjuar në çdo aspekt të jetës tonë. Inteligjenca artificiale do të jetë zemra që rre në brendësi të çdo funksioni, duke ndryshuar rënësisht mënyrën se si e përdorim pajisjen tonë të përditshme. Kamerat me inteligjencë artificiale do të analizojnë automatikisht skenat duke përshtatur ndriçimin, ngjyrat dhe fokusin në kohë reale, madje duke njohur fytyra dhe shprehje emocionale dhe objekte për të krijuar foto që flasin vetë. Nuk do të jetë më nevoja të dish rregullime teknike, telefoni do ta bëj vetë, më mirë se një fotograf profesionist. Por, revolucioni më i madh vjen me asistentët virtual të avancuar. Ata nuk do të jenë më zëra të ftohtë që ndjekin komanda, por shok të mençur dhe empatik që kuptojnë tonin e zërit, emocionet dhe kontekstin e bisedës. Në vend që të kërkosh me fjalë të sakta, mjafton të thuash nuk ndihem mirë sot dhe ai do të ofroj këshilla relaksimi, do të kujtoj pushimin ose do të propozoj një aktivitet që të pasuron shpirtin. Ai do të mësoj nga zakonet dhe preferencat e tua. Bateri që zgjasin më shumë. Për te grafenit, kërkusit po eksplorojnë dhe teknologjitë të tjera të avancuar, si bateri me elektrolit të ngurt, që ofrojnë densitet, energji edhe më të lartë dhe rrezik shumë të ulët për ndezje apo shpërthim. Këto bateri të reja përdorin materiale keramike, ose polimer special të cilët zëvendësojnë elektrolitin lëng dhe arrin të ngurtësohen në të gjithë qarkun, duke bërë karikimin mbi 10 herë më të shpejt dhe jetën ciklike deri në 10.000 ngarkime. Karakteristikat që po ndryshojnë lojën: karikim super fast, nga 0 në 80% në 5 ose 10 minuta, me teknologji të reja që përdorin llogaritje termike të inteligjencës artificiale për të menaxhuar rrymën në kohë reale dhe për të mbrojtur strukturën në brendshëm të qelizave. Densitet energjie më i lartë, deri në 2 ose 3 herë më shumë kapacitet në të njëjtën masë dhe vëllim, pra telefon që peshojnë më pak, por zbatimi i tyre funksionon për ditë të tëra. Siguri dhe jetëgjatësi, elektrolitët e ngurtë dhe macet inteligjente parandalojnë qarkun e shkurtër, mbi nxehjen dhe degradimin e shpejtë, duke zgjatur jetëgjatësinë e baterisë nga 5 deri në 8 vjet më shumë. Miqësor me mjedisin, materialet e reja janë më të ricikluashme dhe kanë ndotjen më të ulët, pasi përdoren metale me pak ndikim, si litiumi rafinuar me teknikë të pasër dhe komponimet e grafenit të sintetizuar në laborator me energji diellore.
Kompania Quantum Cell prodhon prototipe me bateri grafeni që arrin 4 ditë autonomie në smartphone. Solid Change parashikon telefon me elektrolit të ngurtë që karikohen në 7 minuta dhe ofrojnë 3 ditë përdorim normal. Prodhuesi kryesor si Samsung dhe Xiaomi kanë lajmëruar modelet e para të testimit në treg në fund të 2025-s, duke premtuar dritjeshile për mbajtjen e fuqisë gjatë weekendeve të gjata. Brenda pak vitesh, duke kombinuar grafenin solid state dhe inteligjencën artificiale, telefonat tan nuk do të kenë më nevojën e mbajtjes së karikusit. Ajo do të duket si një histori e vjetër, një kujtim i së kaluarës ku jeta e baterisë ishte kufizuese. Telefoni i të së ardhmes do të jetë gjithmonë gati si një shok besnik që nuk të braktis kurrë. Komunikim pa sinjal përmes sateliteve. Imagjino një botë ku sinjali celular nuk është më i lidhur me kullat toksore, por me qiellin vet. Një botë ku mund të bësh një telefonat nga Maja Everestit dhe të dërgosh një mesazh nga zemra e Amazonës, apo të marrësh njoftime në kohë reale dhe gjatë një udhëtimi detar në oqean. Kjo nuk është më fantashkencë, por një realitet që po ofrohet me shpejtësi, fal teknologjisë së komunikimit përmes sateliteve të orbitës së ulët. Si funksionon? Në vend të lidhjes me një rrjet tradicional të tokës, telefoni i ytës së ardhmes do të sinkronizohet drejt për drejt me një rrjet satelitor që qarkullon në orbitë të ulët, shumë më afër tokës se satelitët tradicional. Këta satelit, si ato të kompanisë Starlink, AST Space Mobile apo Link Global, ofrojnë lidhje të shpejtë, të qëndrueshme dhe me vonesë minimale. Përfitimet kryesore, do të ketë sinjal në çdo cep të planetit, qoftë në male pyje, shkretëtira apo oqeane. Ndihmë emergjente në çdo rrethan, mjafton telefoni pa nevojë për pajisje speciale. Reduktim drastik i zonave të vdekura pa mbulim, veçanërisht në vendet në zhvillim. Qasje më e barabartë në informacion. Njerëzit në zona rurale do të kenë më shumë mundësi të lidhen, të mësojnë dhe të punojnë online. Siguri për udhëtarët, aventurierët dhe profesionistët që punojnë në kushte ekstreme, si për shembull minatorët, peshkatarët, punonjësit e kërkimeve shkencore. Smartphone-ot po përshtaten. Modelet e reja të telefonave do të kenë një modul të integruar për lidhje satelitore që aktivizohet automatikisht në mungesë të një rrjeti tradicional. Prototipet e parë kanë filluar të testohen nga Apple, Samsung dhe Huawei dhe pritet që brenda 2-3 viteve shumica telefonave të nivelit të mesëm dhe të lartë të ofrojnë këtë mundësi. E ardhmja është globale dhe e lidhur. Kjo teknologji nuk është thjesht një luks, është një ndryshim filozofik në mënyrën si e kuptojmë komunikimin, nga telefonata e një ferme në një fshat të largët afrikano-jugor, te mesazhi sos i një alpinisti në Himalaje, lidhja nuk do të njohë më kufi. Në vend të një bote të ndarë nga distanca, po krijohet një rrjet qiellor që na ofron të gjithëve. Përfundimisht, komunikimi satelitor do të shndërroj telefonin tënd në një port universale drejt botës, kudo që të jesh, kudo që të kesh nevojë. Dhe ajo që sot duket si një zgjidhje për raste ekstreme, nesër do të jetë standard i përditshëm për të gjithë ne. Telefona holografik ose me realitet të shtuar. A e kemi nduar ndonjëherë të bësh një video thirrje dhe të shohësh personin që flet para teje si një hologram në ajër, apo të shikosh informacion për restorantin që ke përballë vetëm duke drejtuar telefonin nga ai? Teknologjia po e sjell këtë të ardhme shumë më shpejt nga sa mendojmë, dhe telefonat holografik dhe ata me realitet të shtuar janë tashmë gati për një përvojë krejtësisht të re. Hologramet, komunikim si në filmat fantastiko-shkencor. Holografia në telefonat e së ardhmes do të mundësoj që imazhet, videot ose personat e tjerë të projektohen si figura 3D pa patur nevojë për ekran. Kjo teknologji po zhvillohet nga kompani si Leia, Holox dhe madje nga emra të mëdhej si Samsung dhe Apple. Ajo mund të përdoret për video thirrje më reale dhe ndjesore, prezantime dhe shfaqje vizuale pa ekran, argëtim dhe lojra të gjeneruara në formë 3D-je rreth teje. Realiteti i shtuar, përzierja e botës digjitale me atë fizike. AR do të bëhet një pjesë e përditshme e telefonave.
Duke drejtuar kamerën nga rruga, do të shfaqen udhëzime në kohë reale, si një GPS vizual në rrugën e vërtet. Do të mund të provosh rroba virtualisht, të shohësh mobilje se si duke në dhomën tënde për para se ti blesh. Nxënësit dhe studentët do të mësojnë më lehtë me ilustrime 3D që dalin nga faqet e librit. Lojra dhe argëtimi do të transformohen. Mund të luajmë në një botë të përzier ku personazhet dalin nga telefoni dhe ecin mbi tavolinën tënde të vërtet ose madje të zhvillojnë betejën në mjedisin e dhomës tënde. Kjo e bën përvojën shumë të thellë dhe emocionuese. Çfarë do të thotë kjo në të ardhmen? Holografia dhe AR është thjesht teknologji e bukur, ato do të ndryshojnë mënyrën se si komunikojmë, punojmë dhe luajmë. Telefoni së ardhmes do të jetë më shumë se një ekran, do të jetë një dritare drejt një realiteti të zgjeruar. Dhe ndërsa teknologjia përparon, këto përvoje do jenë gjithnjë e më të lira, më të qarta dhe më të zakonshme, duke kthyer botën digjitale në një zgjatim të botës reale. E ardhmja është 3D, interaktive dhe e gjallë, dhe ja, po vjen më shpejt se që mendon. Kontroll me mendje apo gjeste. Imagjino të ndryshosh këngën, të hapësh një aplikacion apo të përgjigjesh me një telefonat pa e prekur fare telefonin. Në vend të prekjeve dhe klikimeve, gjestet, shikimi apo mendimet e tua do të jenë mënyrë për të ndërvepruar me pajisjet. Kontrolli përmes gjesteve. Disa telefona tashmë kanë nisur të përdorin kamera dhe sensor për të interpretuar lëvizjet e dorës në ajër. Në të ardhme, kjo do të jetë shumë avancuar. Një lëvizje thjeshtë e dorës mund të rrisë volumin. Një lëvizje gishtave mund të kaloj përmes fotove dhe mund të navigosh nëpër menu duke pikturuar në ajër. Kjo teknologji do të jetë e dobishme sidomos kur duart janë të zëna apo të pista, në kuzhinë, në makinë apo në ambiente pune. Kontrolli me mendje, brain computer. Më tej akoma teknologjia po shkon drejt ndërfaqeve true computer. Sensor të vendosur në kufje ose aksesor të veçantë do të lexojnë impulset elektrike nga truri, duke e kuptuar se çfarë dëshiron të bësh. Të hapësh një aplikacion vetëm duke e menduar, të dërgosh një mesazh pa shtypur asgjë, apo të kontrollosh pajisjet e tjera të zgjuara në shtëpi me fuqinë e mendjes. Kompani si Neuralink, NextMind tashmë janë duke eksperimentuar këtë teknologji që pritet të revolucionalizojë jo vetëm telefonat, por gjithë ndërveprimin me teknologjinë. Kontrolli me sy. Telefonat e së ardhmes mund të kenë gjurmim të syve, që do të thotë se mund të navigosh thjesht duke parë një ikon apo tekst. Kjo mund të ndihmojë edhe për njerëzit me aftësi të kufizuara apo situata ku duart nuk mund të përdoren. Çfarë do të thotë kjo për ne? Në vend që të mësojmë se si të përdorim telefonin, telefoni do të mësojë si mendojmë dhe sillemi. Ai do të përshtatet në mënyrën tonë natyrale të të menduarit dhe të vepruarit, duke na sjellë një eksperiencë më intuitive, më të shpejtë dhe më njerëzore. E ardhmja e ndërveprimit me teknologjinë nuk është vetëm smart, por thuajse telepatike dhe ajo po afron çdo ditë më shumë. Siguri biometrike ekstreme. Në të ardhmen, fjalëkalimet dhe kodet PIN do të jenë relike të së kaluarës. Teknologjia e sigurisë për telefonat do të përqendrohet në biometrinë ekstreme, metoda që identifikon përdoruesin në mënyra thuajse të pamundura për të mashtruar. Skanimi i ADN-s. Imagjino të zhbllokosh telefonin vetëm duke e prekur me një sensor që lexon gjurmët biologjike unike të ADN-s tënde. Ky sistem do të ofrojë një nivel sigurie që nuk mund të kopjohet apo të imitohet nga askush tjetër, sepse është thellësisht personal dhe unik për ty. Njohja e zërit. Zëri yt nuk është thjesht mënyra si flet, por një firmë akustike me thellësi, intonacion dhe ritëm të papërsëritshëm. Telefonat e së ardhmes do të përdorin algoritme të avancuara që jo vetëm dallojnë zërin tënd, por edhe e kuptojnë nëse është zëri yt në kohë reale apo një përpjekje për të imituar një incizim. Mënyra si e përdorim telefonin. Secili prej nesh e përdor telefonin në mënyrën e vet,
mënyra si e rrëshqet gishtin e ekran, si e mban, si e lëviz në përfaqe edhe sa fort e shtyp. Të gjitha këto krijojnë një shenjë digjitale të sjelljes, që është unike për secilin përdorues. Teknologjia e së ardhmes do të analizojë këto modele në kohë reale për të kuptuar nëse personi që po përdor pajisjen jeti në të vërtetë. Sisteme me shumë shtresa sigurie. Ndoshta telefoni ju do të kërkojë një kombinim të pamjes së fytyrës, zërit tan, sjelljes në përdorim dhe gjurmim të ADN-s për të siguruar një hyrje të plotë. Kjo e bën thuajse të pamundur për një të huaj të aksesojë pajisjen edhe nëse e ka fizikisht në dorë. Privatësia jote do të jetë më e mbrojtur se kur më parë. Informacionet personale, të dhënat bankare, mesazhet apo kujtimet, të gjitha janë të mbyllura në një kasafort biometrike që hapet vetëm me atë që je, jo me atë që di. E ardhmja e sigurisë nuk do të bazohet më në çelësat të jashtëm, por në vetë natyrën tënde. Teknologjia e së ardhmes po troket në derë dhe telefonat që do mbajmë në duar pas pak vitesh do të jenë më shumë se një pajisje, do jenë partner inteligjent, asistencë personal dhe një por drejt botëve të reja digjitale. Nga ekrane që palosen të komunikimi për mes sateliteve, inteligjenca artificiale që mendon për para teje e deri tek siguria që njeh nga ADN-ja, kjo është vetë fillimi i asaj që na pret. Po ti, cilën nga këto risi mezi pret të provosh të ardhmen, apo ndoshta ke një ide edhe më të çmendur për telefonin e së ardhmes? Na shkruaj mendimin tënd në komente. Mos harro ta shpërndash këtë video me miqtë tu që janë të pasionuar pas teknologjisë dhe të abonohesh në kanalin ton për më shumë përmbajtje dhe video interesante. E ardhmja është afër dhe ajo fillon me një klikim sot.